Ladies and gentlemen, u kthyem dhe jemi në pjesën e dytë të emisionit pozitiv nga hëna nëpremte në orën 8 deri në 10 dhe tani do flasim për artin online, për gjithë artistët janë online që gjenden me ne sot apo ata që duhen të bëhen artista dhe do flasim për mënyrat se si mund të promovosh artin tënd online. Pra ta zëm se ti je artist, ti je piktor, po ta zëm se ti je një piktor edhe ti pikturon princesha japoneze të cilat presin nipin e Skënderbeut të vire të shpëtoj. Sternipin e Skënderbeut tani, ata e presin të vije dhe të shpëtoj, e kupton, edhe ti je piktor, ta zëm, tani ti si piktor. Po. Cilat janë ca mënyra, duke folur seriozisht, aq sa mundemi, cilat janë ca mënyra që ti mund të promovosh artin tënd si piktor? Duke folur për artin online, duke folur për promovimin online, që është dhe më i forti. Tani, ka dhe disa mënyra që janë offline, unë do i them shpejt e shpejt këto mënyra që janë offline, sepse janë shumë të rëndësishme. Edhe për njerëzit që nuk duan merren me media sociale apo me online-in në përgjithësi, sepse ka shumë artist, zakonisht artistët. Edhe pse ka më shumë benefite arti online sesa kështu. Jo, edhe pse ka shumë njerëz që e përdorin pjesën online, nuk duan ta përdorin për punë. Pra ka njerëz që merren me online, njerëz po thonë unë s'dua të merrem ose unë dua të ikin nga pjesa online. Tani disa mënyra se si mund ta përdor, se si mund ta promovosh veten offline, pavajtur online është për artist, për shkrimtar. 1. Të duhet një shtëpi për artin tënd, thotë, një vend ku mund ta shikojnë njerëzit, një vend ku mund të vesh, të shikosh artin e filanit, azëm se është piktor. Ose është ekspozitë, ose studio? Ekspozitë. Studio, dhomë, banjë, po, si që kishim tëftuar i një avën e kaluar. Po pra, i cishë më bëra kureshtar, se kur thu gjë i dhënë... Po, duhet një vënd ku ke portofolion tënde offline. Okay, okay. Po, një vënd ku ti ke portofolion tënde offline. Kemi mira, piktore vetëm e clown. Mundësisht, thot, në gjëfë se do dhe në gjëfë se ke mundësin të bësh pjesë të një komunitet arti, që mund thot shkollë, mund thot njerëz, mund thot... vende ku bëjnë galeri njërën tjetër, sepse duke njohur këta, duke qenë me ta, mund të bësh deti galerinë tënde një ditë, mund të ndihmosh një ditë tjetër, mund të mësosh një ditë tretë, dhe mund të inspirosh një ditë katërt. Veç atyre, mund të dërgosh një letër njerëzve. Pra ata që vinë te galeria, shkruajnë adresën edhe një herë në muaj t'i u dërgon një kartë vizitë. A thjesht është një letër me post ku mund të futesh një fotografi të pikturave tua të vjetra ose u shkruan diçka. Po, ato janë gjërat offline. Mund të dalësh në televizor, në radio, njërën tjetër. Nuk themo që të kërkosh të marrësh telefon, aman trego dhe mua. Po kur të ftojnë, thuash po për shumë, në një radio, në një vakë. Po. Ka kompeticione artistike që bëjnë jo po bashkitë, jo po shkollat, njërën tjetër. Mund dalësh dhe atje, se duke fituar, apo dalën vetë dytë. Zakonisht kur dalën dytë, të thua si ka mundësi që sfitoj këtë tipi edhe bëhen më mirë. Motivojnë vetëm për të prirë diçka më të bukur. Mund të gjesh organizata arti, mund të merresh me shumë njerëz që janë artist, pra tako njërin, tako tjetrin, ik atje, ik te ekspozitë tjetrit, lëviz, e kupton. Të gjitha ato vjen mund të shesësh, qoftë në anë të rrugës, qoftë në një dyqan arti, qoftë në vende. Edhe këto janë gjërat kryesore si mund ta se edhe ta shesësh e promovon atë gjë normale, si mund ta promovosh veten tënde offline. Po ne tani po flasim për online-in, si ta promovosh artin tënd online. Ta zëm ti je artist. Ose të bësh, do më ke bërë një pikturë, në momentin që ke bërë një pikturë, je artist direkt. Po. Edhe duke qenë artist, metoda e parë thot. 1, do në gjë e parë që duhet të ngrësh prezencën tënde online, duke filluar nga një portofolio online. Portofolio, e uazoj qik. Po, një si punë, jo si vje, po një si punë me punët e tua më të mira. Pra, merë 10-15 pikturat e tua më të bukura, i bën një foto dhe ke një website tëndin. Së është të thënë të paguash website, mund të kesh website falas që nga WordPress-i, që nga Blogspot-i, që ka qenë një herë i kodi gjitha këto. Hap një website. Me pak fjallë do kryosh blogun tënd. Po, fytyrën tënd e një faqet vetëm, së është të thënë të edhe gjithmonë, një faqet tënd e këtonë, chattipi.wordpress.com. Edhe atje hetë 10-15 artet e tua më të bukura, nuk i hedh të tjera ti janë lloj-lloje, no? Edhe lë mbamën të kodin që për 6 muaj të hedhësh të tjera nëse ke bërë diçka më të bukur 6 muaj të fundit, nëse s'ke bërë lë atje, nëse do të thuash që ke një ekspozitë, gjë e hedh atje përsëri. Po, ekspozita. Edhe hedh atje kushdo që kërkon me emër në Google të paktën, të të gjej direkt, domethënë thjesht bion tënde kush je, çfarë bën, një foto të pastër të bukur, edhe fotot e atyre gjërave që ke. Nëse do ti hedhësh gjithmonë, nëse s'do mund të hedhësh një pjesë të vogël, mund të bësh zoom, mund ta bësh stil. Tani, qofse ti do ta ngrësh akoma atë autoritetin tënd, ti mund të fillosh një blog.
Edhe vetë se hedhë të tuat, ti mund të hedhësh për shembull një herë në ditë, ditë për ditë. Sot hedh të pikturën tënde dhe e përshkruan dhe thua diçka. Nesër që është e martë hedh të Leonardo DiCaprios, të Leonardo da Vinci. DiCaprio. Ngatrohem me emrin. Të mërkurën hedh për Van Gogh-un. Të njëjtën thua kritika të përgjithshme për artin në Shqipëri dhe të premten thua për të gjithë artistët e tjerë që ekzistojnë. Apo njëri apo tjetri, ku diun. Që nga Botticelli me shok, edhe ti dukesh ekspert për atë, sepse ti shkruan në Shqip për shumë për artin, kështu që njerëzit që futen edhe shikojnë artin, një në këto 5 herët shikojnë të artin tënd, çdo të hën, nga e martë atë, ti shikojnë të tjerët, e kupton? Po, është vërtet. Siç mund të hedhësh vende nga udhëtimet, po aty hedh, opa, hedh edhe udhëtimin tënd një ditë, edhe u e pa njerëzit, e kupton? Një nga gjërat që bëhet. Tani tjetër, mund të krijosh media sociale, edhe në të njëjtën mënyrë të funksionosh kështu siç thash unë, që të hedhësh pikturat të ndryshme dhe mes atyre pikturave hedhë të tuat, po dhe duke mos i hedhur tuat prap krijon një lloj autoriteti që ti di nga piktura. Pa. Edhe një ditë bam kur rreti pikturën tënde, sa bukur e kam bërë. Wow, thon njerëzit. Sa bukur që ka bërë me Yahoo. Po, mund të hedhësh atë fotot të pikturave të tua dhe në vende të tjera, siç të thon ti atë blogu jot, mund të jetë blogu i dikujt tjetër, mund të jetë Google. Sa dëshëm të thon React video ose në YouTube. Google në përgjithësi, po. Mund të kesh komunitete online të artit që krahasojnë, e thotë rate my painting për shembull ose diçka të tillë, edhe futen njerëzit edhe vendosin, e kupton, ose në Reddit ose në Instagram, ka faqe të ndryshme Instagrami edhe pa më hedhë ti atje, kupton, art around the world ose diçka e tillë. Around the world. Po, mund të komentosh ose të bësh share njerëzve të tjerë, pra ti ke këtë faqen tënde, po i bën share filani, çi ça gjeta kjo japonezja këtu që është princesh me vlog kuqe po pikturon. Ba me hedha ti për shumë edhe. Veç atyre, mund të vesh në projekte komunitare, pra bëhet diçka online dhe thonë që shiko se të premte do dalin filan vënd, do bëjmë një, ku di unë, një lloj galeri. Po është më shumë si konkurim, apo? Jo, thjesht do bëjmë një galeri, thonë ata, e këtonë, me 50 piktura do vim 50 njerës, pa konkurim. Kështë se pyt, vetëm kjo zona jote të jetë. Po, ti vur qa pikture duash, këtë, po, okej, unë dhe vatë pikture në ti. E selfin. Po, ka kompeticionet ndryshme, ka dhe nga to kompeticionet me lek online, e këtonë. Hedh pikturën tënde. Ata janë çik vështirë se. Ka ja është konkurrencë fort, ka artistë që akoma janë. Çfarë çka ti hedh për të njohur dhe po sfitove prap të pa njerëz, e kupton? Do të votojnë 1000 veta. Do dalëshin 100 në këta të 1000. Po ne mande po të kanë parë të 1000, e kupton? Kan parë ata të tjerë, të paktën që kanë marrë pjesë dhe ata janë artistë. Si ta krijosh atë artin, thotë, domethënë në momentin që krijon artin, çfarë të bësh me të? Sa më shumë të hedhësh online, aq më shumë e njohën. Po. Domethënë vërtet unë se kam parë nga afër mbase atë lulen e Van Gogh-ut, po të paktën e kam parë në 100 gjëra në për. Edhe imitimi i tij ka qenë kështu. Edhe pse po, e kanë hedhë bluzë në gjëra, nuk e di po e njeh Van Gogh-un. Po sigurisht e njeh Van Gogh-un. Kush nuk e njeh artin e Van Gogh-ut? Ne e njohim artin e Van Gogh-ut, se ne jemi të papa me javë. Është njëri më i shitur në botë, kështu që duam. Doan historia e tij është shumë e dhimbshme për faktin që ku ka histori mos jetë e dhimbshme. Në fakt ndaj e blejmë atë. Nga që është historinë të ndjem dhishmërinë e tij. Po mos të qetë do të thëshë X bën këtu. Lule vizaton, oh, filloi kë Instagram. Çfarë lule? Lule, kështu, lule diell. Lule ta fine. Sa të shoh ta fine. Jo, lule pa. Lule dielli. Anyway, më qofse do ta ngrësh këtë gjën edhe do të bësh totalisht komercial, thot, fillo krijo art sipas gjërave që kërkohen. Kupton? Në qofse për shembull ti e di që shkon e AI tani, ti mund të pikturosh ku diun. Një njeri në kohët e vjetra, po me një kompjuter, e kupton, ose një, ku diu, një dragua hekurin në mes të një pyri. Fillon me fjalet kyçe edhe pranaj. Po çdo gjë që ecën, e kupton, që për shembull, duke fol për fotografinë se artës, dhe në fundit ajo Ana Kravitz, çaj ka ajo tipja, kishte bërë një fotografi të Messit me Ronaldon, që luani shah. A nuk është diçka momentale ajo, sepse Messi me Ronaldo njihen edhe bam me Britani, e kupton, për para 50 vjetësh kush do interesonte për ata të dy, e kupton, për do interesonte për dy të njëjtë, po jo për ata fikse, e kupton. Edhe ka kapi rastin, e kupton. Mund pëlqej fakti që një mënyrë tjetër, nëse është një nga metoda, mund të krijosh video për artin, edhe ta publikosh në online. Për shembull, Bob Ross kishte, domethënë, për personat që nuk e njohin Bob Rossi është një nga piktorët më të njohur. Ose ishte një pikë po, sepse ka pasur emision. Po, ka pasur emision edhe mënyra se si krijohet e arti. Edhe më pëlqen te fakti që çdo lloj arti që bëhet e bëhet shumë thjesht, natyrore. E bënte domethën shpreha e tij e famshme ka qenë kjo. një aksident i bukur. Domethën çka gabimi që bëhet në art nuk quhet gabim, kështu. Po, nuk e bëra gabim. Kështu që ajo degati. Po pra po, është domethën. Kështu që ai mali që është trembur. Sa do i shtremur kështu thonë, nuk asnjëherë nuk ka gabim në art. Mund të quhet gabim i bukur.
pa. A beautiful accident. Kështu e ka të si shprehje. Plus e konsideroj si ASMR. Para ASMR e kuptoni vetë ju që është video kështu relaksuese, satisfied, domethënë kënaqshme. Anti-sensual martial relations. Jam relation por. Çfarë ASMR? ASMR është si term është çike gjatë dhe nuk e di si ta them latine, por di që shkakton qetësi mendore. Kjo është pak a shumë, gjithë një formë rahatie. Po, jo, gjithë një formë rahatie në atë. Edhe për shumë, zëri ti është aq i qetë, as nuk e ngreton, as nuk e bën, domethënë që të këtu është ngjyra ime. Jo, kjo është ngjyrë shumë e lehtë dhe për gjithë ato që ndal lunik bën bardhësi, që mos të rim mbrapa. Po, kur the kështu, thënie famshme, më kujtoi ajo thënie që ka thënë ai që është që ngjyrat janë si apo nuk e tha për ngjyrat. Varet domun nga kohët që vinta. Ka kohë të mira, ka dhe kohë që pret të jenë të mira. Ishte një fragment, po kjo më pëlqeu se ishte një për shembull, ka person që duan të bën piktor, por nuk shohin dot ngjyrën ose janë daltonik. Edhe kanë bardhëzi. Edhe prandaj më pëlqeu një video speciale vetëm daltonikët që nuk mund të bëjnë pemat kështu. Dalton nuk janë bardhëzi, dalmatët kanë qenë bardhëzi, kështu që mos janë. Mos kalen 101 dalmatët. Dalmatonik. Dalmatonik. Anyway, ASMR do të thënë autonomous sensory meridian response. Domethënë, çu se ti pa dikush. Gjojnë që ti të gjosh Kudinë ca gjera të suditshme ati Arti sotëm Sdo mos njërë kur të pastroni telefoni që është ASMR. Pastroni e gocët të telefoni. A të zinë që dovojmë në me këta artistat e rinj. Po të pak të në ku dovemi dojë provovojmë edhe dojë themi. Tani e bëm, ta zëmë se unë jam artisti tani. Po. E bëra blogun unë. Edhe hedh çdo ditë nga një gjë për gjërat ndryshme. Edhe duke hedhur që hedh në blog, hedh në media sociale. Instagram, TikTok, Facebook, whatever. Kjo që them. Kjo që them me YouTube-in është e bukur sepse ka si ato 5 minute crafts, ka disa gjëra që bën të shpejta. Për shembull, ti e fillon nga zero, edhe bën atë pikturën, mund të bësh një video YouTube-i vetë 20 minuta, 30 minuta, 2 orë për sa e bën atë. Po mund ta bësh edhe shpejt, me atë fast forward. Për 30 sekonda e marrove. Edhe shikoj njerëzit në YouTube, ua sa të bukur e bëri. Edhe ose në Instagram në këto, edhe teorikisht duan ta blejnë. Kupton që tashë, nëse ka qëllim ta shesë, qofse ka qëllim vetëm bësh një orë, ne anyway, ne të mësojmë si ta promovosh tani ti ndaçite, mos e shit, thon. Tani, mund të bësh videot e tua, po mund të bësh videot e tua, mund ta kesh atë që sa herë bën video ti, edhe thua, çatipi, viz, princesha japoneze. Atëherë atje do të thotë që sa herë që njerëzit kërkojnë princesha japoneze në internet do të gjejnë videon tënd në YouTube për shkakun, sepse ekziston atje, po mund të jesh guest post në blogje të tjera, mund të jesh dalës në emisione siç tham një ditë, tazëm se dolëm në këtë emisionin njëri tjetër, mund të jesh në libër tënd. Free e-book, si të... E-books? Po, një libër, whatever, okay. Free book. Si të promovosh artin tënd, për shumë dhe të shkruash fix këto që themi ne tani, po nejse, po të futësh dhe artin tënd në mes, do një në 10 faqe, të bësh një nga fotot e tua, në një 100 faqe libër, ke vën 10 nga ato, 20 nga ato fotot e tua, të cila do shite nese pas nesër. Po, unë thash free më shumë, sepse ti, si do qoftë përbën reklamat tënde, pse do blej dikush atë gjënë, ton. Mund të bësh komente ndryshme për artin e tjetrit, ose çike rrezikshme ndryshe kjo se duhet të dish, e kupton. Fakti që je artist nuk do të thonë që je edhe si u thon këtyre, kritik. Kritik, jo. Ja, ka për shembull që kanë organs të kritikojnë çdo lloj arti. Jo, kjo art nuk shkon kur në të vërtetë kanë as talent për vete. Ata pun kanë ata se merren me llafe me gjëra me gjëra me tjetër. Anyway, nëse ti do ishe piktor, çfarë pikturë do bëje? Unë më shumë do thosha kubizëm. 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 Po janë shumë vështirë, është një art që mua më ka pëlqyer gjithmonë dhe më ka mallëngjyrë, është art iluzionar. Domethënë që ti shef, nëse ke pa pikturën me atë rosën dhe me lepurin ose me zogun, që ti ç'a shikon? Shef lepurin apo shef domethënë zogun? Është një pikturë shumë. Ku diuni ziu? Është domethënë iluzioni që të bë, ose ajo gryja iluzionizmi. Tani kubizmi është ajo që ka bërë Pablo Picasso, që i bënte gjithan katror. Po, gjithan katror. Edhe do bënte njeriu, ja bënte kokën katrore. Po, sikur e kishte bërë botën me Lego. Tani ai kishte mësuar që 13 vjeç pikturonte një lloj si në foto, njërin tjetrën, avash filloi shkau nga ajo gjë, se thoshte nuk është. Picasso ka qenë ky që jo s'ka qenë Picasso, ka qenë Salvador Dalí. Salvatore. Ai që ka bë pikturën në mazët të luftës Guarvera. Jo, si e ka ajo. Salvador Dalí ka qenë ai tipi me mustaqe kështu, i cili kur vendet hante në ndonjë vend, të shtrojnë, hanin gjithë ata familjarisht, këto me shoqëri njërin tjetrën, në fund u jep të një çek, se atëherë paguani edhe me çek. Edhe i hidhe firmën çekun, çekut edhe nga ana tjetër,
e pikturonte. Kuptonë, ose hithe, ku do, hithe firmën e tij ose shkruante në një gjë të bukur. Edhe gati asnjëherë këta pronar të restoranteve nuk venin në bank që ta ti tërheqin lekët e çekut, se humbisnin çekut. Se thoshin kjo është më e rëndësishme, kupton, një firmë. Ah, për punën e lirës, një firmë personale nga Salvador Dalí është më e rëndësishme se sa ku do 100. Të filmosin filxhanin, mos prek filxhanin, mos bëk gaf flash filxhanin. Ora nuk i merrin lekët atij tipit, po. Imagjino që nuk paguante në shumicën e rasteve vente atje. Anyway, është kubizmi që flasim këtu për Pablo Picasso në shok, që impresionizmin që i bëni me pika ashtu njërën tjetër që i bënte. Ah, si pone pikselit, po, të vogla, por por që s'kuptoheshin, e kupton? Që i bënë flat monet në shok, ke action painting, kur duke sikur ke bërë namin atje këton pam pum bum i hedh atje. Unë vetë si është ajo piktura e klidh, mendoj është domethënë realiste diçka e tillë. Por jo, action painting është kur i kërcet kështu i hedh bam bum bam e këton kur i lëshon kështu. Pastaj ke surrealizmin që bën ai një karrike, po e bën me rrota që është në mes të një rruge që është deliqen edhe lum një herç. Po. Ose orë të shkrirë, siç e kishte Van Gogh. Po. Jo Van Gogh. Kush e kishte? Picasso në rastin ton. Picasso kishte në rrugë. Më duket se orë të shkrirë ai kishte. Pa ko diun kush e kishte. Nëse oil painting ai kishte më duket. Piktura me vaj, që janë ato që bën ato vizat me tabu, ke realizmin që bën sikur është foto fix, ke artin abstrakt, që është ajo gjëja që kur s'di të pikturosh. Foti. Foti me shaka, shaka. Të njëjtën gjë thon dhe për hip hopin, që kur s'di të këndosh bën hip hop. Po bëj shaka. Jo, e vërtet është, po un bëj shaka, domethënë mos e merri personalisht. Arti abstrakt është kur e kupton, vitat një 4 orë tu, një 3 këngë këtu, i fut një vizë në mes atij, e bën blujt në anë poshtë, më thua, është e bukur kjo. Am kuptoj. Është pak ashtu si arti modern, kupton? Edhe ai kështu, e kupton, çfarë bëre, bëra një vizë unë atje thua ti? Edhe ën dali bukur. Po. Aq, elë, një vizë edhe shitet. 6000 euro. Pastaj është edhe vajza me perl, me vaf perl, si thua. Ajo është e bukur la vajza me perl, po e ke parë atë pikturën më të madhe që është shit ajo e blut, ai shit miliona euro. Të cilën ma është një pikturë. Po. Ta kërkoj unë tani, si thon, most expensive? Most expensive painting. P-A-I-N-T Paintings? Painting, më iku zëri. Mëra bateria. Po, tani, këto janë 10 nga këto 10 nga pikturat më të o, është piktura Venusit, më Lindja Venusit. Më të kushtushme në bot. Jo, ato që janë, thonë që janë vërtet më të kushtushme dhe sa kushtojnë. Këton, janë gjitha këto këtu. Tani, sa ka deri post. Po njëra nga këto që shiten njëherë që një e blujt fare, tani mba se këta se kanë zënë fare për atë gjë, po me shtërojnë ta me 450 milion euro, është Salvador Mundi nga Leonardo da Vinci, e dyta se ka fare, të tretën e ka këta lojtarët e letrave, nga Paul Cézanne, Gauguin, 210 milion euro, kur do martohesh. Pastaj po jo, ka disa piktura shumë bukura, një pikturë nudo, një pikturë nga Van Goghu me doktor Gashetin. Doktor Gashetin. Që doktori këtij më duket, që i tha ik në fshat. Të tjerë nudo këtu, njerëz me rroba. Do të thonë pjesa më e madhe nudo. Renoir, Pablo Picasso, Garçon e La Pipe. La Pipe? La Pipe. Pipa është ajo që pa. Elle Pipa. El Pipa. Po, ajo paka shumë. El Pipi. Është ajo që bëk shu dhe skrim. Po, klizma, pra është reale po jo? Po, jo, është e vërtet, jo, ka shumë, e këton, vazhdojnë me portretet e veta Van Gogh, Claude Monet, ke prap Van Gogh, ke lule, ke gjëra, këton, ke... Okay. Ke shumë gjëra interesante cilat kanë kushtuar me miliona. E këton, po ke që në, ku di unë, në 1916 ka një kështu me 4 ore kjo super Matisse composition. Sa 4 ore atje tani vërtet këta që kanë shumë të njohur njëra tjetrën, po personalisht i respektoj këta 4 ore, vazhdojnë këto nudot atje. Por sa nudo ka moll, ka rroba këto njerëz apo s'kan? Po. Po kanë rroba po hiqnin për artistin, pra, thon. Edhe nuk po vjen për pikturën, gjyshu të pikturoj. Gjyshu. Pra ne paska bëm film Titaniku. Më pikturoj si ato vajzat e tuaja, po ma. Gjyshu dhe. Po. Është jo, është e vërtet. Varet se çfarë shikon ai që e blen, e kupton? Varet se çfarë shikon ai që e blen, po për atë që po të thoshe është kjo është ajo piktura 43 milion. Edhe kjo e blujta këtu. Kupton? Thjesht një kanvas i blujt me një vizë të bardhë në mes. Seriozisht? Po, kjo. E që supozohet të tregoj ndarjen? 43 milion, e kupton, kurse po të shikosh këtë duket më interesante, është ujk apo është ajo
E Rusi, jo, jo, është harta e Rusis, më duket e këta. Harta e Rusis, aaa, dregu. Nga se këtë kujtë dihun që është kjo njyra të blujtë, kjo monokramatike që po thosh e ti dje, këta. Ca me fluska këtu, shiko, është e bukur kjo të pak të me fluska. Jo, shumë vërtet kjo këtu 23 milion euro. Vetëm për një vi. Jo, jo, edhe të blujtën, vërda. 23 milion euro. Që ka bluje të më... 23 milion euro, dhe ti lujen shpite e botës me 23 milek. Jo, thjesht më pëlqej vija ndarse ja kjo që është arti im. Po 43 milionë euro është e vërtetë, e kupton. Tani varet çfarë bëjnë njerëzit, domethënë sot ka ca njerëz që mund mos të mund të thonë për pikturat që duken të vërteta, që çdo se unë mund t'i bëja me foto. Kupton, vetë ti bën perëndimin, unë mund t'i bëja me foto, thotë ai tjetri çdo, tjetri thotë kështu çdo, varet do mjafton një njerëz. Ta doj. Mund ta bësh surreale perëndimin. Të 43 milionë. Kështu që nëse njëri paguon 23 milion, atëherë vlera është 23 milion. Nëse për ty është vlera 100 mijë lekë, prapse merr me 100 mijë lekë, se çdo, atëherë vlera është 100 mijë lekë, që rëndsi ka. Po vlera është 23 milion, por po jo, është e vërtetë. Aq është vlera sepse aq ka vendosur të paguajë pak të një njerëj. Kështu është dhe me ne, do ne jemi po aq të mirë sa ai një njerëj që na vlerëson, që rëndsi ka gjithë të tjerët, e kupton? Kështu. Jo, thjesht, a bide me artë se zakonisht është gjë shumë e bukur të jesh kreativ për gjëra surreale ose diçka realiste, po thjesht habitem. Po, ekziston minimalizmi që është diku atje tek ajo. Ai minimalizmi është, po bën shumë pak, ekziston ajo ato me 4 orë vërdall njërën tjetrën që lëvizin, ekzistojnë portretet 3D, që janë ato 3D. Lloj lloj gjëra, ekzistojnë portretet që është si për shembull si Mona Lisa që është pikturuar këto. Tash kam një pyetje, te piktura minimaliste. Kur shef një pikturë minimaliste, a ndjen vetëm qetësi? Apo jam vetëm unë? Po mund të jetë aq minimaliste sa që nuk e shef fare. Po jo ta bësh padukshëm fare, diçka do të thonë që ti mund të vësh vetëm kornizën atje pa pikturë brenda. Po tash nuk po kalojmë te bluja se ajo është është ajo e njohura që kishte vënë kornizën ai tipi, edhe ai kishte ngjit bananën. Jo banane, don kishte një vrim muri. Në vend të ndreqë një vun një korrizë rrëtë rrëtë. Po, edhe kjo është, si të shikosh për te murit, edhe kjo është me praj me artit. Are, thjesht që e thyrë, nuk është të shikoj nga nga tjetër edhe, e fut e jërë. Po pse, më burë. Po, është shumë e bukur kjo tha, o zotrira, është kondicioneria, jam. Një që kishin nga të zjarë fikse, kjo për që u shumë. Po, hapu se është kondicioneri, të lutem shumë si lenam. Më për që pak. Të e kameramanit mos të nxjerë kondicioneri, ullja mërë fërë zina o që visë. Mu më gjithma më ka pëlqyer fakti që njeri, është një si punë në histori e këndshme, një që nuk dite arti, shikon të rrotë, o sa bukur, shkoj të zjarë fiksja, sa bukur, made in China, fantastike, nga troj arti. Ma, dhe një qinja, kjo made in China ka qenë piktori pa parë. Piktori pa parë, roja se, zjarë fiksja ta mamë është. Po, ka qenë nga më të paparët, anyway. Unë ta gjeta këtë në një pikturë të gjeta të tërë, ke realizmin këtu që është ajo e portreteve, edhe fotorealizmin që është gati e vërtet, ke abstrakten që janë gjëra whatever që janë këto njërë tjetër, ke ekspresionizmin, ke prap abstrakte të tjera këte nga nga tjetër, edhe këto janë lloje, domethënë pastaj varet mund pikturosh natyrën, mund pikturosh. Po një gjë që më habit është ka qenë një pikturë, nuk e di a mund ta quaj pikturë, po më shumë art, njëri që ishte marrë kështu skoç gjithës. Nga Skocia, lehtë në Skoc. Po Skotish, shkurt Skoc. Gjitës, gjitë bananën e murë, dhe kjo është artë. E disa ka marrë për atë artë? Po, ata ishin galeri, do me thënë, disa këshin marrë për të bërë galerin. E pas taj pasi u bë galeria, si pune, ku dhe unë, një televizionit math, jo edhe budallit që të bësh prapë do njështë. Po mirë, më fali që kja dhe këtë, si thuet, gjurma e gjishtit madhë, kjo është artë. Do fitojmë miliona, domethënë. Anyway, është një lloj promovimi dhe ai ne këtu po flisni për llojet e promovimit të artit online, si mund ta provosh ti. Ide ka, po mbi të gjitha duhet fillosh të bësh art. Po ka shumë njerëz që shesin dhe pa bërë art fare, domethënë hiç vënë një vizë të blujt, kështu që nuk dihet sigurisht se si bëhet, po mirë është të kesh një lloj marketingu të madh, kesh faqen tënde, kesh ku diun blogun tënd, gjitha këto. Edhe nganjëherë funksionon dhe pa e patur gjitha këto, nganjëherë s'funksionon dhe po ti kesh të gjitha, nuk i dihet asnjëherë ç'është e vërteta. Okay. Dhe e lëm atje ku e kishim në fillim, që asgjë nuk i dihet. Dhe nuk dim si t'ja bëj përfundimisht. Anyway, ne do shkojmë për një break dhe do kthehemi me diçka tepër interesante, tepër të rëndësishme dhe që besoj se do ju pëlqej. Shkojmë edhe kthehemi.